Liberalizmi padyshim se është një nga nocionet që përdoret shpesh në jetën e përditshme. Gati sa nuk mund të gjendet një person që gjatë jetës së tij nuk e ka shqipruar së paku një herë këtë fjalë. Ajo përdoret jo vetëm në komunikimin publik, po edhe në jetën e përditshme. Por kjo nuk do të thotë se ata që e përdorin dhe komunikojnë e njohin mirë të drejt kuptimin e domethënies së këtij koncepti. Liberalizmi shpesh herë është përdorur dhe përdoret si mjet për realizimin e qëllimeve të tjera. Termi është keq përdorur nga regjime dhe diktatura të shumta, kur ata i shkelin në mënyrë flagrante parimet dhe postulatet në të cilat bazohet liberalizmi. Si rrymë politike dhe traditë intelektuale, një fill identifikues si mendim e praktik, liberalizmi nuk zënisëm para shekullit të 17. Megjithëse ka pasur element të pikpamje liberale në botën e lashtë, veçanërisht në Greqinë dhe Romën antike, këto element mund të thuhet se formojnë një pjesë apo mund të njihen më tepër në kuptimin nominal se sa esencial. Edmund Burke gjykonte se absolutizmi dhe drejtat hynore ishin modelet e fundit politik, si formë e qeverisjes së lashtë. Qeverisja dhe elementi liberal apo sondimi i shumicës i dha fund qeverisjes tradicionale hynore, autokratike e oligarke që edhe nga shekulli 5 para erës së re e deri në shekullin e 6 para erës së re ekzistoi vetëm në Athinë, që në atë kohë pushtetasi antik Perikliu të gjithë qytetarët i kishte shpallur të barabartë para ligjit. Asnjë qytetar nuk mbetet jashtë punëve të shtetit, nëse ai mund të kontribuojë, thuaj në deklaratën e tij. Por në këtë vit gjykimi, shekuj më vonë, presidenti amerikan Jackson, sikur e plotësoi vendimin e Perikliut, duke shtuar jo vetëm administrata, por të gjitha postet zyrtare shtetërore i takojnë popullit. Përquam këta shembuj për dëshmuar rrugëtimin disa qindra shekullor të qeverisjes liberale, të cilën Likoni do të quajë qeverisje e popullit nga populli dhe për popullin. Fjala liberalizëm rrjedh nga fjala latine liber, që do të thotë i lirë. E lira është e drejtë për të bërë gjithçka që ta don zemra, përveç asaj që bie në kundërshtim me lirinë e tjetrit, thoshte konica ynë i madh. John Locke gjykonte se njerëzit nga natyra janë të barabartë të lirë, prandaj jo qeveria, por natyra i pajis njerëzit me të drejta natyrore. Ishin pikërisht këto pikpamje që u mbështeten në deklaratën amerikane për pavarësi, si dhe në deklaratën për drejtat e njerëzit, dalë nga revolucioni francez. Me një fjalë, idetë iluministe të shekullit të 18 dhe sidomos revolucioni francez, me sloganet e njohura për liri dhe barazi, i kontribuan zhvillimeve liberale apo lindjes së liberalizmit klasik që pasoi me ndarjen e pushteteve legjislativ, ekzekutiv dhe gjyqësor. Nuk ka dyshim se në ndikimin e revolucionit amerikan, por edhe ati francez, sistemi liberal si ideologji dhe praktik politike për të parën herë u instalua në Britani në vitin 1819, edhe pse ndarja e pushteteve si karakteristikë e sistemit liberal të plot për të parën herë u realizuar në SBA në kushtetutën e vitit 1787. Gjithsesi kjo dëshmon traditën liberale demokratike në botën anglosaksone të njohur që nga viti 1215 me Magna Carta, nëpërmjet së cilës pushteti i sovranit, mbretit, u kufizua me ligj dhe parlamentarizmi britanik të praktikuar që nga viti 1689, pas fitores së parlamentit mbi monarkinë. Liberalit njihen si mbrojtës së meritokracisë, mbështetës së arsyes, bindjes e së drejtës. Konkurenca mes partive politike, si ajo në ekonomi, janë karakteristikë që e përgjithësojnë kornizën e sistemit dhe qeverisjes liberale. Duke vlerësuar këto vlera, John Rawls ishte i mendimit se shteti liberal mundet dhe duhet të jetë një siguri dhe drejtësi për shoqërinë, por kjo nuk mund të arrihet pa avancimin dhe respektimin e autoritetit ligjor, nga se në jetën e përditshme, liritë dhe të drejtat nuk janë të pafundme. Ato duhen kufizuar sepse vetëm kjo sjell shtetin e së drejtës, gjykonte Kanti. Si doktrinë, liberalizmi modern u ideua nga konservatorët britanik, të cilët synonin ta pengonin shtrirjen e ideve socialiste, gjë e cila sipas tyre do të kishte sukses vetëm duke ndërtuar një demokraci të mirëfillt liberale. Kjo, përveç të tjerash, nxiti dhe ndryshimin e qasjes ndaj politikave sociale nga ana e kryeministit britanik të asaj kohe, Diesel. Kjo, përveç të tjerash, nxiti dhe ndryshimin e qasjes ndaj politikave sociale nga ana e kryeministit britanik të asaj kohe, por edhe të pushtetasve të tjerë në perëndim.
Kështu në gjithë Europën u krijuan sistemet e ekonomisë mikse që çuan në shtetëzimin e disa ndërmarrjeve private si në Britani dhe Francë. Nga ana tjetër, kemi konservatorizmin, i cili shihet si e kundërta e liberalizmit sa i përket ideologjisë që mbart. Konservatorizmi mbështet më tepër traditën. Me gjithë dallimin e pasur historik dhe me insistimin nga shumë teoricienë për shumëllojshmërinë e liberalizmit, prapse liberalizmi nuk mund të kuptohet në një kompleks termash të veçanta. Kjo nuk kupton se liberalizmi nuk ofron vetëm një mënyrë jetese. Përkundrazi, shoqëria liberale synon që të mos imponojë vetëm një mënyrë jetese, por t'ju lejojë qytetarëve të saj sa më shumë liri për të zgjedhur vlerat dhe qëllimet e tyre. Prandaj ajo duhet të qeverisë nëpërmjet parimeve të së drejtës, që nuk parakuptojnë ndonjë vizion të caktuar të mirëqenies. Por a është keq kuptuar liberalizmi dhe idetë e liberalistëve? Flasim për ditët e sotme kur liberalizmi kuptohet si një ideologji që i lejon njerëzit të jenë tërësisht individualist, ndryshe nga sa janë konservatorët. Kjo mbetet ende për të diskutuar, duke parë mënyrën individualiste në të cilën jetojnë njerëzit në ditën e sotme. Të nderuar miq, përshëndetje. Takohemi bashkë sot në emisionin Në Fokus. Sigurisht fokusi sotëm është përqendruar tek një temë mjaft e rëndësishme. Mendoj se ka interes për të gjithë qytetarët, për gjithë shqiptarët, një shoqëri e cila si duket në opinionin e shumë njerëzve po shkon drejt liberalizmit. Si ndikon liberalizmi në shoqërinë shqiptare, si ka ardhur liberalizmi në shoqërinë shqiptare, ose më saktë si e kemi kuptuar ne liberalizmin dhe çfarë pasojash mund të ketë liberalizmi në shoqërinë tonë. A është diçka e mirë liberalizmi? Këtë do ta shohim gjatë bisedës që do të kemi në studio me pedagogun i cili është i ftuar në studion time, Fitim Zekthi. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit, mirë se u gjeta. Atëherë do doja të kuptonim më tepër domethënë çfarë është liberalizmi, për të kemi një pamje më të qartë, mendoj. Liberalizmi është një temë shumë e gjerë, në fakt është një koncept shumë i gjerë, është një mënyrë të mendori, mënyrë të kuptuarit botës shumë e gjerë. Në vjet trasha unë do thosha që liberalizmi sot të paktën, siç shfaqet, siç gjendet në shoqërinë tonë, siç kuptohet nga njerëzit, siç jetohet për njerëzve, është ajo lloj ideje që thotë se liria ime përfundon kur cënohet liria jote. Pra në këtë kuptim liberalizmi është zhveshja e shoqërisë nga morali tradicional dhe veshja e shoqërisë me moralin e gjithë secilit. Në këtë sens mund të themi se kemi dhënë një shpjegim thjesht vetëm popullor mbi liberalizmin. Në një kuptim shumë të gjerë, liberalizmi është një ide filozofike që ka lindur në shoqërinë njerëzore para 200-300 vitesh dhe në momentet e para, në shekujt e para, në dekadat e para, kur kjo lëvizje apo kur kjo ide ka hyrë në shoqërinë njerëzore, nuk ka nënkuptuar dhe nuk ka patur në fokus të saj atë që ka sot. Në atë kohë, me idetë e Edmund Burkut, me idetë e Jeremy Bentham, me idetë e Adam Smithit dhe me idetë e mjaft filozofëve të tjerë, liberalizmi nuk nënkuptonte një shoqëri ku gjithsekush ka moralin e tij personal. Përkundër se nënkuptonte një shoqëri në të cilën gjithkush mund të ishte i lirë, por jo i lirë për të ndjekur një moral të caktuar personal, por i lirë si qenie në një shoqëri ku gjithkush arrin të fitojë potencialin për të shfaqur më të mirën e vet. Liberalizmi në ato periudha sot mund të konsiderohet një konservatorizëm i pastër. Pra ishte ideja që ne çlirohemi nga morali i zymt apo morali prevalues i cili na imponohet, por ne duke qenë të lirë nuk zgjedhim moralin personal, por zgjedhim atë që është morali, po themi, më i mirë i gjetur mes nesh si pasojë e një tradite të gjerë dhe të gjatë. E them me fjalë të tjera. Liberalizmi synonte në atë kohë të prodhonte njerëz të virtytshëm. Nuk synonte liberalizmi sa kohë të prodhonte njerëz që vrapojnë pas moralit personal. Kur them pas moralit personal, do të them këtë gjë që sot njerëzit të gjithë
kanë në majtë gjuhës një shprehje. Kam mendimin tim, kam pikpamjen time, interesin tim, di unë, kjo është sjellja ime, kam moralin tim, kush je ti, s'u duhet moralin tim, pra të gjitha këto nuk kanë të bëjnë në thelb me liberalizmin, siç kjo ide është kuptuar para 150 apo 200 vitesh. Gradualisht, që në momentin e parë, pra kur lindi para 200 apo 150 vitesh, kjo ide filloi të zbrehet, të reduktohet dhe të mbërrijë në pikën ku ka mbërritur sot. Kjo është një keq kuptim i plot i asaj që ka qenë në atë kohë. Shikoj, unë do të them, nëse më lejon, patjetër. Them diçka teorikisht, pra deri tash bëm një shpjegim po themi popullor të liberalizmit, bëhet të themi diçka teorikisht. Shikoj, ka dy pikpamje të mëdha dhe nuk mund të ketë tjera se si erdhi njeriu në botë. Një pikpamje është njeriu dhe bota u krijuan nga Zoti, edhe një pikpamje tjetër është që njeriu dhe bota janë krijuar në mënyrë rastësore. Nuk ka Zot. Pra një pikpamje është që ka Zot, një pikpamje është që nuk ka Zot. Pikpamja tjera nuk ka. Pikpamja që njeriu është krijuar nga Zoti dhe bota është krijuar nga Zoti, është pikpamja që është mbrojtur me forcë nga liberalistët e parë. Pra Adam Smithi, Edmund Burke, me radhë, Wilhelm von Humboldti, John Locke. Ata të cilët e krijuan. Ata që e kanë themeluar si ide politike dhe filozofike, nuk kanë qenë ata ateist, kanë qenë njerëz që besonin se njeriu dhe bota është krijuar nga Zoti. Kjo ide politike thotë që, kjo ide filozofike thotë që përderisa njeriu dhe bota është krijuar nga Zoti, atëherë edhe morali, edhe ajo çfarë ne jemi, edhe çfarë ajo ne synojmë dhe çfarë ajo ne si qenie bartim të shkruar në ADN tona është zbritur nga Zoti, pra është e shkruar nga Zoti. Pra morali jon nuk është një moral që e zgjedhim ne se cili është. Jo, ne e gjejmë në tekstin e shenjtë, në tekstin e zbritur. Kjo është një ide. Ideja tjetër që nuk ekziston Zoti, por njeriu dhe bota janë krijuar vetveti në mënyrë të rastishme, nuk ka rëndësi, por nuk janë krijuar nga Zoti, pra sepse Zoti nuk ka. Kjo ide, atëherë kjo të çon domosdo tek fakti që përderisa nuk ka Zot, dhe përderisa nuk ka një tekst të shkruar nga një qenie supreme, se çfarë është njeriu, çfarë është kodi moral që u thej jetën e njeriu, atëherë ne vetë ta gjejmë se çfarë është morali. Po, dhe kërkoj. Sot pra kemi mbërritur këtu, pra nga ideja fillestare e liberalizmit, kemi mbërritur tek ideja më antiliberale, mund të themi. Edhe në fakt sot shoqëria njerëzore, sepse liberalizmi thash predikon njeriu në lirë, por jo të lirë që të bëjë çfarë të doj, por të lirë që ai vetë me kapacitetin e vet mendor të arrijë të zbulojë cila është e vërteta. Shikoj, njeriu në botë ka një detyrë themelore bazike, sipas idesë liberale, të gjejë të vërtetën. Apo? Edhe kjo gjë përsëritet e bën njeriu të lirë. Sot njerëzit jo nuk kanë gjetur vërtetën, por janë bërë krejtësisht sklever të idesë së përmbysur liberale. Po, a mund të themi se ju prekët pak më parë, liberalizmi a e cënon tradicionalen në formën e saj më të mirë? Liberalizmi i sotëm, pra nëse thash, nëse do marrim. Ne po flasim shoqërinë e sotme. Nëse do marrim për liberalizëm, atë që nuk kupton sot një pjesë e rëndësishme e njerëzve dhe mënyrën se njerëzit jetojnë, pra nëse do marrim për liberalizëm që unë jetoj siç dua dhe unë bëj çfarë të du, sepse e di unë mjafton mos të cënoj ty, padyshim që kjo jo vetëm që e dëmton, por kjo e shkatërron traditën, kulturën, trashëgiminë edhe moralin tradicional. Sepse e thash, kjo ide thotë që ne e gjejmë vetë ne si njerëz se çfarë është morali. E gjejmë ne si njerëz se çfarë është ajo që është e shkruar në kodin ton gjenetik, ose ka diçka të shkruar, pra nuk e gjejmë tek teksti i shenjtë, nuk e gjejmë tek tradita, nuk e gjejmë tek filozofët, tek dietarët, tek vendimtarët, tek priftërinjtë, tek hoxhallarët që me shekuj me radhë e kanë elaboruar në përputhje apo duke zbërthyer tekstin e shenjtë këtë gjë. Jo, e gjejmë ne vetë, pra përderisa nuk ka Zot, është Julian është thjesht. Nuk ka Zot. Atëherë si e gjejmë rregullin? E gjejmë vetëm valla. Ajo që për ty është e mirë, për mua është e keqe. Ajo që për ty është e keqe, për mua është mirë, nuk kanë si e gjejmë ne tash. Pra nuk ka diçka. Kjo është një kaos, më themi. Pra liberalizmi sot më thotë këtë gjë. Nuk ekziston një bashkësi rregullash morale që vijnë nga transcendentalja. Përkundër se janë të gjitha imanente, janë të gjetura, të formësuara, të elaboruara këtu. Pra edhe jo vjen re. Për një liberal, ajo që ka qenë para 10 viteve mirë sot mund të jetë e keqe. Ajo që mund të ketë qenë dje mirë sot është e keqe, pra i thotë që evoluon koha. Sa i takon rregull morale, koha nuk evoluon. Koha evoluon sa i përket teknikës, teknologjisë, ku diun qindra gjëra të tjera, mënyrës se si njeriu prodhon xhaketën apo makinën, por koha nuk evolon mbi atë çfarë është njeriu. Koha nuk evolon mbi çfarë synimesh ka njeriu në këtë botë. Koha nuk evolon mbi çfarë morali duhet qeverisë njeriu në këtë botë. Nëse koha do evolojë, siç thonë liberalët, mbi atë çfarë është morali jon, atëherë ne shtrojmë në qenie që nuk kemi një moral asnjëherë të qëndrueshëm. Pra morali jon ndryshon kohë dhe ajo që bëhet e mirë sot, di mund të ketë qenë keqe dhe ajo që ka qenë dje e mirë sot mund të bëhet e keqe me radhë. Pra në këtë kuptim,
liberalizmi, siç kuptohet dhe siç jetohet sot, është padyshim shkatërrues i vlerave tradicionale. Por do ta themi. Ky nuk është liberalizmi të cilin kanë patur në mendje mendimtarët e mëdhenj liberal të shekullit 12, të shekullit 18 apo 19. Ajo që kanë patur ata në mend ka qenë një gjë krejtësisht tjetër. Ka qenë njeriu i lirë në kuptimin që ky njeri me kapacitetin e vet mendor, duke përdorur pra një shoqëri të lirë, një shoqëri pa tirani, një shoqëri pa diktaturë, një shoqëri pa autoritarizëm, një shoqëri pa totalitarizëm, pra pa ju imponuar më valla. Shkurt mëbeti, pa ju imponuar nga një autoritet i caktuar nga shteti, nga pushteti, nga kisha apo pa ju imponuar. E gjen si pasojë e rrafgimit, e përpjekjeve të veta dhe të shoqërisë se çfarë është e vërteta. Edhe këtë vërtetë kërkon padyshim tek traditat dhe tek revelata, tek ajo që është zbritur nga teksti i shenjtë. Me qemi tek traditat, a mund të themi për shembull se një liberal mendon tradita është diçka që i përket kaluarës, domethënë është diçka e vjetër, ne mundet ndryshojmë me kalimin e kohës. Tradita i përket kaluarës. Po. Dhe çfarë rëndësie ka tradita në vetë? Fakti që i përket kaluarës, nuk thotë që është i keq, nuk është gjë e mirë. Por se është e kaluarës. Shiko, tradita, a di pse është e mirë tradita? Po. Tradita është e mirë për një gjë elementare fare. Gjërat që na kanë mbritur ne si pasojë traditës, kanë mbritur për shkak sepse njerëzimi ka jetuar. Duke jetuar, ka eliminuar gjërat që i bëjnë dëm shoqërisë. Edhe ka mbetur ajo që është e mirë për shoqërinë. Pra njeriu si pasojë e përvojës gjatë 7, 8, 10, 15, 20 apo 2000 shekujsh, nuk ka rëndësi kjo, por për gjatë gjithë të kaluarës sonë. Njeriu ka jetuar, shoqëria ka jetuar, ka patur dasma, ka patur martesa, ka patur vdekje, ka patur lindje, ka patur sherrë, ka patur luftra, ka patur paqe, ka patur zhvillim, ka patur varfëri. Të gjithë kjo mënyrë të jetuar, gjithë kjo jetë, gjithë kjo përpjekje e madhe e njeriu në tokë ka prodhuar dije. Për të krijuar diçka. Ka prodhuar dije. Edhe ajo dije që i ka shërbyer njeriu, pra që i ka sjellë rezultate të mira, na ka mbritur ne. Edhe ne duhet ta përdorim. Është marrëzit mos e përdorësh. Mospërdorja është shkatërrimtare për ne dhe fakti që ne godasim traditën dhe përpiqemi të gjejmë vetë çfarë janë të mirat është vërtet shkatërrimtare. Në kuptim filozofik, do ta shpjegoj këtë gjë. Ndonse shikuesit të nderuar të Peace TV mund të lodhen pak në ky rrafgim filozofik. Njeriu njeh vetëm nëpërmjet dy mënyrave. Ose nëpërmjet ratios, pra racionalisht pra duke përdorur mendjen, ose nëpërmjet përvojës. Nuk ka tjetër mënyrë. Pra o duke vrarë mendjen, pra duke, si më thon, duke bërë llogari, po themi aritmetikore. Nëse bëjmë këtë, atëherë sjell kjo, po sjell kjo, atëherë kjo nxjerr këtë, kjo duke hequr këtë, shkojmë këtë. Pra domethënë kjo gjë. Po. Edhe tjetër është si pasojë e përvojës. Pra ne kemi jetuar, ti je 20 e kusur vjeç, unë jam 40 e kusur vjeç, tjetër shoqëria ka jetuar, shoqëria është 2000 apo 100 vjeçare, nuk ka rëndësi, kanë një përvojë. Nga përvoja kanë mësuar. Kanë parë që çfarë kanë parë? Që nëse i hedh benzinë zjarrit, ai ndizet. Apo jo. Kanë parë që nëse ti piraki mund të bësh aksident me makinë. Nëse ti piraki bësh i papërgjeshëm. Kanë parë nëse ti ndahesh nga bashortja dhe fëmijët janë të vëgjël, fëmijët vujnë shumë. Pra, po them, po marr shembull banal, po si më thon përvoja njerëzore e mëson shumë njeriu. Tani në fund të shekullit të 16 dhe fillim të shekullit të 17, një mendimtar i njohur, perëndimor, René Descartes tha, nuk na duhet përvoja për njohjen. Mjafton arsyeja njerëzore. Ai tha arsyeja është vetëm mjaftueshme, arsyeja arrin ta gjej vetë se çfarë është e vërteta me anë të përpjekjes së vet racionale. Sepse tha trupi, tha ai, nuk e ndikon mendjen. Duke qenë se nuk e ndikon mendjen, atëherë arsyeja si një makineri robotike proceson, programon dhe vjet në punë dhe ne e gjen vërtetën. Në fakt, ky është një gabim i rëndë, është dëshmuar nga dhjetra mendimtarë të tjerë, sepse trupi e ndikon mendjen. Nuk mundet kur mendja të funksionojë si një makineri robotike, por edhe po të funksionojë, nuk mundet një makineri robotike të gjejë se çfarë është njeriu, si duhet jetojë njeriu, si duhet jetojë shoqëria, çfarë duhet bëhet, çfarë nuk duhet bëjë shoqëria, sepse shoqëria është një gjë e gjallë që nuk i nështrohet dot mekanizmave robotike apo aritmetikore për ta shpjeguar atë. Duke qenë kështu, atëherë është e nevojshme, jo e nevojshme, por është domosdoshme që ne ta marrim për bazë traditën, ta respektojmë traditën, sepse ajo që na ka mbritur nuk ka mbritur kot. Ka mbritur si pasojë e faktit që ka prodhuar rezultate të mira. Ka qenë rregullator social, ka qenë rregullator i gjendjes njerëzore, ka qenë rregullator i të mirave njerëzore, pra na ka sjell deri këtu për këtë arsye duhet të traditën. Goditja e traditës prodhoi komunizmin, goditja e traditës prodhoi totalitarizmin, goditja e traditës prodhoi fashizmin, goditja e traditës prodhoi luftën e madhe kundër fesë, goditja e traditës prodhoi sekularizmin. Pra tradita duhet respektuar.
Po, pse do të kemi një luftë të madhe kundër fesë? Domethënë, e shikoj që kjo është diçka e cila shikohet si pengesë. Domethënë, një liberal mendon se nuk mund të më tregojë feja atë çka është më e mira për mua, por unë e di vetë. Julian, kjo në përgjithësi në shumicën e vendeve të botës sot është tejkaluar. Po, pra fakti që feja është, pra në Europën perëndimore sot nuk ka më një luftë ndaj fesë. Në SBA nuk ka patur ndonjëherë ndonjë luftë ndaj fesë. Një luftë ndaj fesë ka shfaqur në botë për herë të parë në mënyrë radikale me revolucionin jakobin në Francë, ku jakobinët, pra mendimi, po themi iluminist francez, e quante fen një problem shumë të madh, një errësirë të madhe që ka mbajtur popullin të nështruar me radhë. Edhe kur morën pushtetin jakobinët, mbyllën kishat, vranë mira periferie me radhë. Bile dikush prej tyre, një mendimtar, Denis Diderot, ka thënë që do triumfojë vërtet iluminizmi kur prifti i fundit të varet prej zorrëve të priftit të fundit. Nga ajo kohë pati një luftë të madhe ndaj fesë deri, po themi, deri nga vitet 60, 70, 80 të shekullit të kaluar. Pra rreth 170, 180 vite, 200 vite luftë e madhe ndaj fesë. Sipas kësaj lufte të madhe ndaj fesë, disa vende triumfoi komunizmi, disa vende triumfoi fashizmi, por pati gjithsesi një zbehje të rolit të fesë në jetën publike. Feja u shtyn në margjina, u shtyn në periferi, edhe njerëzit filluan të jetojnë sikur të thamë me këtë, në një farë mënyrë me moralin e ri që po krijoi. Pati edhe një pikpamje të ngulitur thellësisht tek sociologët e fesë që me thellimin e modernizmit, me thellimin e liberalizmit që thuti, me thellimin e evolucionit teknologjik, feja do zhduket thojse fare. Në fakt sot ka rreth 20 apo 15 vite që sociologët të mëdhenj të fesë thonë që kjo ide mbi sekularizmin ka dështuar. Bile njëri prej tyre që është nga proponentët kryesorë Peter Bergeri, thotë që i cili ka mbrojtur tezën e vjetër, sot mbron tezën e thotë që jo, feja sot po bëhet gjithmonë më e pranishme në botë. Pra ka një rikthim tek feja. Po padyshim në të gjithë botën, edhe në perëndim. Pra ka dështuar narrativa, përpjekja, ideja se feja është errësirë, është përmbetje, është dhonë, është ku diun. Të gjitha këto u dëshmuan të gënjeshtrat dhe të pavërteta. Sot ti më themu që pse nisi kjo luftë. E di pse nisi kjo luftë. Kjo luftë nisi para arsye padyshim politike. Kjo nuk diskutohet fare. Pra idetë politike, përpjekjet për pushtet politik, çuan tek përpjekjet për të goditur moralin tradicional. Do ishte e pamundur për jakobinët të vinin në pushtet që ata do respektonin pushtetin e kishës. Do ishte e pamundur për komunistët të vinin në pushtet që ata do respektonin pushtetin e kishës. Do ishte e pamundur për dhjetra regjime sekulare, diktatoriale, fashiste, komuniste të mbanin pushtetin e tyre pa nënshtruar fen, pa e zbehur, pa mundësisht ta shkatërronin fare. Në Shqipëri e goditën fare. Në vende të tjera e nënshtruan, e korruptuan, e bën të sillet siç donte pushteti. Po këto ide padyshim nuk kanë qenë thjesht vetëm politike. Kanë patur ndikime, shtysa, element ndikues edhe nga mendimtarë, shkencëtarë me radhë. Pra, është besuar në Europë nga fundi i shekullit 16, fillimi i shekullit 17, shekullit 18 me radhë se shkenca do na çojë përpara, shkenca do na tregojë të vërtetën, shkenca do na çojë në një botë të re, të lirë. Krijuar besimi tek shkenca, apo jo? Po, pa një besimi tek shkenca. Edhe kjo nuk është një gjë e keqe. Njerëzit duhet të kenë besim tek shkenca. Shkenca është një gjë e mirë dhe e mrekullueshme shoqërisë njerëzore. Mund të shikohet si diçka fetare. Problemi është që shkenca u pa si diçka që lufton fen. Në fakt shkenca nuk është një gjë që lufton fen. Nuk ka punë fare shkenca me fen. Shkenca ka punë në shkencë, feja ka punë në fesë. Por çfarë ndodhi? Ndodhi kjo gjë. U pa shkenca si një gjetje, si një zbulesë, si një realitet i cili shkatron fen, godet fen, sulmon fen, e bën fen pavlefshme, e bën përpambetur duket. Pse ndodhi kjo? Sepse deri në atë periudhë, mendoj të ta zëmë marrim diçka kot. Po. Shiu bie sepse e bën Zoti të bjerë. Kur doli shkenca tha jo, shiu bie sepse rret janë të ngarkuara me pikla ujë, të cilat si pasojë dendurisë madhe, kur ulen afër tokës, fillojnë edhe bien. Pra u gjetin po themi një lloj shpjegimi shkencor. Por në fakt çështja është që ky shpjegim shkencor është i drejtë. Por ky shpjegim shkencor nuk mohon faktin që Zoti ka bërë tin kështu gjërat. Më kupton? Por po çfarë ndodhi? Ndodhi kjo gjë. Një teorician i njohur që quhet Charles Taylor, filozof i madh shumë. Ai flet që fremi transcendent, pra ne jetonim brenda një fremi, pra brenda një, po themi një kupole, brenda një perdhje transcendentale, pra jemi ne, është bota, është qielli, pra ne jemi, pra nuk jetojmë dot përtej, përtej kësaj që na ka lënë jetë po. Nuk jetojmë dot pa e patur Zotin në jetën tona. Tani u kriju një frem tjetër, fremi imanent. Pra e ulën perden,
E mbyllëm edhe tham, jo, nuk ka Zot. Përderisa s'ka Zot, atëherë shpjegimi jon përfundon tek fakti që ka re, ka pikëla ujë, bien këtu dhe kaq lufta duhet për te kësaj, për te res. Jo, reja vazhdon të jetë. Pra, zhvillimi i shkencës nuk e pengon fen. Jo, Nuk është kundra fesë, nuk ka të bëjë fare, nuk është një gjë kundër fesë. Por kundrazi, feja kur shikohet dhe kur lexohet dhe kur kuptohet dhe kur interpretohet në mënyrë të dur, feja nuk ka si problem me shkencën. Feja është mësimet që Zoti ju ka dhënë njerëzve për të jetuar në një mënyrë caktuar, në mënyrë që të shpëtojnë, të vënë në botën e afshuar. Shkenca është një përpjekje e njeriut me metoda eksperimentale për të gjetur të vërtetat. Gjithmonë eksperimentale, po kuptoj. Po kaq është e thjeshtë shkenca. Dhe individualizmi i tepruar është cilësi e liberalizmit ditë sotme, mund të themi apo jo. Dhe sigurisht individualizmi i tepruar mund të krijojë një kulturë të degraduar që e bën robin të jetë skllav i vetes së tij, skllav i moralit të tij ose skllav i ndjenjave të tij, apo jo. Shiko, këto kanë ecur paralelisht. Pra, paralelisht ka ecur si më thon, largimi i fremit, po të themi asaj perdes transcendentale. Edhe mbritja në perden e imanencës. Pra imanenca është bota e këtushme, vetëm bota e këtushme, nuk ka për te kësaj një botë tjetër. Procesi i revolucionit industrial, procesi i iluminizmit, procesi i largimit të fesë nga njerëzit. Kemi liberalizmin që fillon dhe bëhet gjithmonë më shumë një mënyrë jetese sipas të cilës ne veprojmë vetëm në përputhje me moralin tonë personal, pa cënuar moralin e tjetrit. Pra pa cënuar jetën e tjetrit. Pra, si më thonë, liberalizmi është ajo ide, du ta përsëris, që unë bëj çfarë të dua derisa nuk të prek ty. Pra kjo lloj ideje, që unë bëj çfarë të dua derisa nuk të prek ty, çfarë do thotë kjo? Kjo thotë që unë e përjashtoj veten si qenie sociale. Pra unë nuk e shoh veten si një pjesëtar të shoqërisë fare. Unë e shoh veten si një njerëz në punë time. Pra unë bëj çfarë të dua, mjafton të mos prek ty. Pra unë bëj çfarë dua, nuk ka rëndësi çfarë ndodh shoqërisë. Pra unë për shembull pa e fuskot për shembull mund të dëm bëhem tap, përderisa ty nuk bëj dëm, unë nuk ka rëndësi fare çfarë bëj. Pra unë fakti që unë pjera ki që unë bëhem tap, pa e marrë shembull banal, nuk ka pse të shikohet si një problem për shoqërinë, sepse unë në fundit nuk kam punë fare me shoqërinë. Pra unë jam të veçuar nga shoqëria, unë jam një individum. Po. Pra ose nëse unë bëj diçka, unë bëj një gjë që për shoqërinë mund të jetë komplet e pamoralshme. Por e bëj edhe shoqëria s'ka punë me mua përderisa unë nuk e prek shoqërinë. Pra ky lloj morali liberal do të çonte detyrimisht tek individualizmi, pra tek ideja që unë nuk jam një qenie që mbaj përgjegjësi para shoqërisë. Pra shiko, po ndërkohë e prek shoqërinë, në shoqërinë e traditës, po padyshim që e prek. Kjo, shiko, liberalizmi ka këtë ngërç të madh logjik. Liberalizmi është gabim total nga pikpamja logjikës formale, për shkak të faktit që e presupozon njeriu një qenie jo sociale, një qenie që nuk ka përgjegjësi shoqërore. Jo, njeriu ka përgjegjësi shoqërore. Ti nuk mundesh të sillesh në shoqëri në mënyrë të tillë që të thosh nuk më duhet mua çfarë bën shoqëria, unë kam punën time. Jo, unë kam bërë debate edhe me miqtë e mi edhe me mikët e mia, edhe kam thënë që për shembull, a është e lejuar që njeriu ta pres krahun e tij, ta zgjedhë ta haj? Me që ti nuk e dëmton shoqërinë? Po. Apo jo. Ose a është e lejuar që njeriu të bëjë veprime kritikisht kundër asaj që mendon shoqëria? Jo, sepse njeriu nuk është i qenie që jeton i vetmuar, jeton në shoqëri, jeton me shoqërinë, jeton për veten e tij, është pjesë e kësaj shoqërie. Jeton me shoqërinë. Ndërsa ideja liberale, pra që unë bëj gjithçka që dua të bëj pa e cënuar tjetrin, është ideja që të çon detyrimisht tek një individualizëm ekstrem. Edhe sot kemi mbritur te kjo gjë në një farë mënyre, Shiko, ai pamja sociologjisë, dallimi ka qenë ky në shoqërinë e traditës, njeriu është përballë shoqërisë, pra bën diçka ti, të mirë ose të keqe, do jesh në gjykim në shoqërisë, ku ti mund të lagjës, të fshatit, të katondit, me radhë, pra thonë që Juliani ka vjedhur Juliani, ose edhe ti mban përgjegjësi morale para fshatit, pra vjen turp të kalosh në fshat. Ndërkohë sot çka gjë? Ose Juliani ka bërë diçka të mirë. Ka qenë gjyqi i shoqërisë, si mund të thuash. Patjetër, pra njeriu, shiko, pasqyra. E kishte frikë. Pasqyra, ku njeriu mbas vetën ishte shoqëria. Dhe shoqëria kishte një moral të caktuar që vinte nga tradita. Pra nuk u kriju nga ajo shoqëri. Ajo shoqëri e mori trashëgim. Ajo shoqëri mund të hiqte një gjë të vogël, mund të shtonte një gjë të vogël, por në thelb e merrte. Ndërsa sot jemi në pikën ku njeriu nuk jep përgjegjësi para shoqërisë. Unë nuk mbaj përgjegjësi para shoqërisë fare. Unë mbaj përgjegjësi para kujt? Mbaj përgjegjësi para ligjit. Pra nëse unë bëj një krim, një vrasje apo një gjë, pra nëse unë nuk bëj një vepër penale, unë bëj çfarë të du.
pra nuk përgjigjen para shoqërisë. Pra, shkurtëmeti unë jam i qenie e pamoralshme para shoqërisë. Pra, kur them pamoralshme, në kuptimin jo imoral, kuptimin neutral, pra nuk gjykohem moralisht nga shoqëria. Mund të dalë kurrë rrugëve, as nuk duhet fare. Kam thënë ligjin, s'kam thënë ligjin, nëse kam thënë ligjin, është punë tjetër. Pra bëj gjithçka që nuk ndalon ligji. Ndërsa në shoqëri tjetër ti bën gjithçka që morali i shoqërisë të lejon. Edhe pra, nëse morali i shoqërisë pra të kufizon për 1, 2, 3, 5 gjëra, dhe të lejon për 100 gjëra tjera, atëherë ti je detyrisht pjesë e shoqërisë dhe kjo gjë e mban shoqërinë të shëndetshme, e mban shoqërinë të bashkuar në luftë, në varfëri, në mjerim, në dasma, në gëzime, në lindje, në vdekje, në bamirësi, me radhë. Edhe kjo lloj shoqërie, pra, si më thon, është garant edhe e ecis përpara, le ta quajmë kështu, të çdo individi të saj dhe të çdo familje që është pjesë e kësaj shoqërie. Themi që është prisha e identitetit nëse ne largojmë domethënë traditën, heqim çdo lloj përgjegjësie morale, nuk kemi respekt për të shkuarën, po as mendojmë për të ardhmen, jemi vetëm si thua rob të së tashmes, rob pas tashmes. Po padyshim, shikoj. Njerëzit duke u larguar gjithmonë më shumë nga ideja se morali është transcendental, nga ideja se ne jemi qenie, jo vetëm materiale, po qenie me shpirt, qenie që kemi një raport edhe me një botë transcendentale, duke larguar gjithmonë më shumë nga ideja e Zotit, pra duke mos jetuar si qenie që janë krijuar nga Zoti. Ne padyshim që gjithë identiteti jon do të formsohet nga ajo çfarë na ushqen ne materialisht, pra që ajo që ushqen epshin, ajo që ushqen ambicjet, ajo që ushqen ego tona, që mund të jetë ku diun, pasuria, pushteti, seksi, e kësaj gjërash. Pra, këto do të jenë shtysat themelore që do na mbajnë ne ndezur apo do na mbajnë gjallë motivin ton për të jetuar. Pra do të jetë pushteti, pasuria edhe seksi. Nuk ka tjera, këto treja janë. Në qoftë se ne do e largojmë veten pafundësisht sikurse po largohet sot nga ideja e Zotit, nga ideja e moralit transcendental, nga ideja e faktit që njeriu është krijuar nga Zoti. Edhe kjo gjë çfarë do bëj? Kjo do ta tjetërsoj, do ta të huajsoj krejtësisht njeriu si një identitet. Në radhë parë njeriu është një identitet kulturor. Kur them identitet kulturor, nuk e kam fjalën për muzikën, artin, librat, por me kulturën kuptohet gjithë mënyra si njeriu jeton. Gjithë potenciali i trashëgimisë kulturore që ka të trashëguar. Por gjithçka që njeriu është në një farë mënyrë është kultura e kësaj shoqërie. Pra edhe ne kulturalisht transformohemi vazhdimisht. Edhe ne vëmre që po të marrë shembull banal, mënyra se vishim ndryshon nga muaj në muaj. Muzika që dëgjojmë ndryshon nga muaj në muaj. Filmat që shohim ndryshon nga muaj në muaj. Pra ne nuk kemi më kulturalisht asgjë. Ne jemi kulturalisht diçka që ndryshon vazhdimisht edhe kultura është krejtësisht e sipërfaqshme sepse kultura nuk është diçka që na formson ne, është diçka që ne thjesht e konsumojmë. Mund të krijojmë diçka që quhet globale. Ne thjesht e konsumojmë Julian për të kënaqur tre shtysat tona të momentit. Globale, nga pikpamja globale, do themi që këto janë trende të gjithkundshme në të gjithë botën, vjen re këto fenomene. Pra liberalizmi, globalizmi, materializmi, të gjitha këto janë fenomene globale. Sigurisht, në vende si ne, si Shqipëria, këto kanë pasoja më të rënda, sepse ne vim nga një shoqëri komuniste. Duke ardhur nga shoqëria komuniste, pra ne vim nga një shoqëri ku njerëzit janë shkatërruar plotësisht. Nëse më lejoni, nëse ka minuta, do të them një gjë të vogël. Dgjoj, në komunizëm, unë do të citoj një autor të madh amerikan, një historian të madh, quhet Richard Pipes. Richard Pipes thotë kështu. Ai është një nga sovietologët, një nga mendimtarët e mëdhenj amerikanë që ka studiuar, po themi komunizmin, sidomos Bashkimin Sovjetik. Thotë që në komunizëm ndodhin disa fenomene që e tuajsojnë plotësisht njeriu. E para është merret pranë private plotësisht. Edhe duke marrë pranë private plotësisht, ndërtohen ndërmarrje shtetërore apo kooperativa, në krye të cilave vendosen njerëz të paaftë partisë. Pra ekonomia do dështoj për dy arsye. E para është dirigjuar e planifikuar nga pushteti, pra nuk është më ekonomi e lirë, por është ekonomi e planifikuar. Dhe e dyta në krye të saj vendosen ajo që thatë ju militantë, pra vendosen njerëz të partisë të paaftë për të drejtuar një ndërmarrje. Atëherë shumë shpejt në vendet komuniste çfarë do të ketë mungesa të thella në ushqim dhe në veshmbathje. Duke patur mungesa të thella në ushqim dhe në veshmbathje, tek njerëzit do nxiten instinktet e mbijetesës. Pa njerëz do vjedhin. Shkurt mohabeti. Se luajnë me mbijetesën.
pra njerëzit do dëshnërohen në qenie që do vjedhin. Pastaj kemi njerëzit që shtrohen në qenie që spionojnë, që bëjnë intriga, që dërgojnë letra anonime. Ti Julian je i vogël, po në Shqipëri kemi jetuar këto. Është shpesh e thënë domethënë ku gjithkush spionon të gjithkënd. Veç kësaj, njerëzit janë qenie të papërgjegjshme. Pse? Sepse në komunizëm gjithkush nuk ka nevojë të shkëlqejë, të konkurrojë, të garojë për diçka, për të arritur diçka sepse nuk mund të arrijë asgjë. Ati do ja caktoj partia se ç'do bëj. I cakton partia punën në kooperativë, punën në uzinë, punën ku diun si mësues apo ku diun, edhe të gjithë jetojnë pak a shumë në njëjtin standard. Pra ty nuk të kërkohet asgjë. Pra nuk të kërkohet ty që si pasojë e iniciativës tënde të lirë të arrish diçka. Jo, ti ke gati. Ti ke gati skllavërinë tënde në fakt, sigurisht. Por nuk ti pushon se qeni një qenie që përpiqesh me iniciativë të lirë të arrish gjëra. Partia të gjen gjitha, partia të gjen gruan, se njerëzit edhe martohen partia në atë kohë. Partia, ku diun, partia bën gjithçka. Atëherë këta njerëz pra, me instinktin mbi jetesë. Një jetesë e planifikuar që vjedhin, cilë ju është marrë prona, të cilëve ju është ndaluar besimi në Zot, që shndrohen ateist. Këta njerëz kur bie regjimi komunist, hyn në liri, këta njerëz nuk kanë mundësi, nuk jetojnë dot në liri, e kanë pamundur. Pra, sepse janë qenie të papërgjegjshme, nuk marrin dot përsipër veprime me risk. Edhe po ta vesh re për shembull, shumë njerëz në Shqipëri duan të punojnë në shtet. Akoma. Punojnë në shtet sepse janë mësuar me idenë që shtetin ai gjen punën. Pra nuk kanë fuqi të marrin përsipër veprime me risk. Gjithashtu nga një pikpamje tjetër, jemi njerëz me një kulturë të shkatërruar fetare. Pra jemi mësuar të jetojmë me idenë që nuk ka Zot, Zoti është i keq, Zoti ku diun, feja është e keqe, feja është tmerrshme, feja është me ignorant, feja është me maskarëj, feja është me ku diun, pra ato që u fan. Pikpamje tjetër, po. Pra si më thon edhe ne në Shqipëri pra këto fenomenet globale tani të liberalizmit apo jo të modernizmit. Ne këto jetojmë në mënyrë shumë të frikshme sepse duke qenë qenie të lodhura, të dobta me identitete kulturore të sfumuara plotësisht si pasojë e komunizmit, ne atëherë jemi si më thën peshq të kollajt për të golltit nga liberalizmi dhe ne çfarë bëhemi? Bëhemi thjesht vetëm ushqim për liberalizmin dhe humbasim edhe ndo pak gjë që mund ta kemi rujt ose ndo pak gjë që me zi fillojmë me humbasim shpejt. Pra ne jemi shumë të ekspozuar, si më thon krahasuar me botën. Do të kemi një hapësirë dhe do të kthehemi për pak minuta në pjesën e dytë. Të nderuar miq, do të kemi një hapësirë dhe do të kthehemi për pak minuta në pjesën e dytë për të përfunduar bisedën rreth temës që ne kemi zgjedhur për të biseduar sot. Qëndroni me ne. Të nderuar miq, jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit, jemi duke folur për shoqërinë liberale, sigurisht si ndikon shoqëria liberale tek shoqëria shqiptare, mund të themi, tek ne si individ të kësaj shoqërie. Atëherë diskutuam pjesën e parë diçka rishte, se mund thuash që një shoqëri liberale synon të ndihmoj qeverinë, domethënë, shikohet si individi si një person i cili duhet të ndihmojë qeverinë që të eci përpara. Por në fakt, a mund të ndihmoj dikush qeverinë nëse nuk ka ndihmuar veten e tij nëpërmjet disa institucioneve kryesore, siç janë familja, feja, kultura, jeta sociale, domethënë. Që të shpjegojmë diçka. Ideja liberale ka qenë një ide të thamë filozofike, po edhe filozofisë politike më shumë ti. Kjo ide në radhë parë, në atë periudhë, e thamë synonte të prodhonte, po themi, njeriu në lirë. Po. Dhe kryesisht synonte të krijojë një shtet i cili, se shteti ka qenë problemi. Të krijojë një shtet i cili të mos e skllavëronte njeriu, të mos ja impononte shteti njeriut mendimin, idenë, fen, besimin, ku diun mënyrën si jetohet. Edhe si ide politike, apo ide e mendimit politik, ide liberale që në radhë parë synonte një formë qeverie me 3 pushtete të ndara, pushteti gjyqësor, pushteti legislativ dhe pushteti ekzekutiv. Këto pushtete do ishin të kontrolluara dhe të ndara dhe të vogla në mënyrë që asnjëra nga këto pushtete të mos binte në dorën e një njeriu të vetëm dhe asnjëra nga këto pushtete të mos ishte i pakontrolluar dhe në mënyrë që këto pushtete së bashku të mos i merrin frymën biznesit, fesë, familjes, njeriu, individit me radhë. Pra, këto 3 pushtete, ky shtet i vogël që kërkonte mendimin liberal, do duhet të ndërtoheshin, të së ndërgjonin mundësinë që njerëzit të jetojnë me familjen e vet, me fenë e vet, me besimin e vet dhe me moralin tradicional. Kjo është ideja liberale në këtë kuptim. Pra,
Sot tani çfarë kemi? Sot në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, po edhe në Itali po desh, edhe në SBA, edhe në Angli, kudo, ka probleme të thella të kësaj natyre. Pushtetet ekzekutive, legislative dhe gjyqësore nuk janë më aq të pavarura. Edhe nuk janë më aq të vogla. Sot pushtetet gjyqësore, ekzekutive apo legislative, pra parlamenti, qeveria dhe gjykatat, janë rritur aq shumë, edhe kanë ndikuar aq shumë jetën e njerëzve që ju tregojnë njerëzve çfarë do të mësojnë në shkollë, apo jo, si duhet lindin, duhet abortojnë, çfarë është prona, çfarë është jeta, pra çfarë është seksi, pra qindra gjëra. Sot gjykatat në botë po urdhërojnë martesat e burrave me burrat, grave me grave, që nuk është nuk ka pse nuk është një pushtet e gjykatës. Pra gjykatat kanë marrë pushtetet jashtë zakon, pra sot njerëzit në thelb. Pra ajo shoqëria liberale në fillim që synonte të prodhonte një shtet të vogël me ndarje pushtetesh në mënyrë që njerëzit të ishin qenie të lira në familjet e tyre, në shoqëritë e tyre dhe të jetonin sipas pikpamjeve që i zgjedhin ata vet, sot është shkatërruar plotësisht. Sot liberalizmi ka prodhuar diktatura të reja. Sot njerëzit jetojnë përgjithësisht në shoqëri totalitare. Pra kultura që kanë njerëzit imponohet nga establishmenti, nga shteti. Totalitarizëm i ri, thua, e një formë të re. Absolutisht po. Absolutisht po. Edhe sot atje ku ka përpjekje për të mbajtur gjallë, mënyrën siç e zgjedhin njerëzit të besimit, të jetorit me radhë, sulmohen. Ne e dim që sa probleme kanë sot të krishterët, sa probleme kanë sot muslimanët. Pra në përgjithësi besimtarët nuk shikohen si njerëz që duhen respektu në mënyrën se kuptojnë jetën, në mënyrën se kuptojnë botën, në mënyrën se kuptojnë edhe shtetin. Pra SBA është një nga vendet e pakta që ju ka dhënë një lloj hapësire të gjerë këtyre formave të caktuara të jetorit, pra të jetorit sipas besimit. Por në Europë apo në Shqipëri asgjë bëhet fjalë fare. Thënë diçka të vogël. Në SBA u bë një paketë kujdesit shëndetësor nga qeveria amerikane në presidentin Obama. Paketa kujdesit shëndetësor thoshte që gjithkush duhet të blej kupona, pra po thënë polica sigurimi për shëndet. Gjithkush. Po. Kisha Katolikë në SBA. I tha presidenti Obama, jo. Ne priftërinjt, shkollat tona, besimtarët tanë, nuk do i blejnë këto kupona, sepse cënohet liria jonë, sepse duke bler këto kupona, tek paraja për kupona ka financime për abortin, që është kundër besimit tonë fetar. Dhe presidenti Obama ju dha të drejt Kishës Katolike që të mos, pra ta përjashtoj nga ligji. Po, ndiq besimin tonë fetar, mos e bli kuponin. Pra shikoj derisa shumë SBA-ja arrin t'ia respektoj një mënyrë të jetore, një mënyrë të kuptorit të botës, një komunitet të caktuar në SBA. Në Shqipëri se bëhet fjalë fare. Në Shqipëri xhallarët dhe prefekturit blejnë sepse ligji i sigurimeve shoqërore në Shqipëri, në cilin paguhen edhe kontributet shëndetësore, i përfshin gjithë dhe këtu të gjithë janë të siguruar. Pra, edhe prefekturit, edhe xhallarët dhe ne të gjithë paguajmë para për këto gjëra. Ose në Kosovë, pra, unë e marr se është një detaj i vogël, është një gjë fare e vogël, por do të them që për drejtuar diçka tjetër. Gjithçka thuajse imponohet nga qeveria, nga establishmenti, pra qeveria vet, pushteti, ka edhe dijen e vet, ka edhe dietarët e vet, po themi ka edhe intelektualët e vet, ka edhe analistët e vet, ka edhe njerëz që rrin rrotull ti, të cilët promovojnë atë dije që do qeveria. Pra liberalizmi sot është një dije zyrtare që promovohet nga qeveria. Problemi është ky, që unë do ta theksoj pak. Që është dramatike. Ne, shoqëria, kushdo, nuk ka asnjë të drejtë ta pengojë dikë të jetojë si liberal. Duhet bim dakord për këtë gjë. Pra, kur them të jetoj si liberal, të jetoj si liberal me moralin e sotëm liberal. Pra me moralin që unë bëj atë që dua derisa nuk synoj ty. Askush nuk ka të drejtë ta pengojë askënd të jetoj siç do ai. Por ama askush nuk ka të drejtë ti thoj askujt mos e shaj liberalin. Jo, valla, unë do ta kritikoj moralin liberal. Nuk kam të drejtë ta pengoj dikë të jetoj si liberal, por do ta kritikoj moralin liberal. Drejta shpresë mendimit për diçka, po. Po. Tjetra që është e rëndësishme. Askush nuk ka të drejtë apo jo. T'ju kufizoj lirit besimtarëve të jetojnë si besimtar. Askush nuk ka të drejtë t'ju nëpërkëmb besimtarëve atë që ata besojnë. Askush nuk ka të drejtë t'i fyj besimtarët katolik, ortodoks apo musliman në atë që ata besojnë. Edhe askush nuk ka drejtë t'ju cënojë atyre as 1 milimetër nga liria e tyre për të jetuar në përputhje me besimin e tyre. Se ka një fenomen dramatik shqetësues, sidomos në Kosovë. Ka një islamofobi të shfrenuar. Një grup njerëzish që është përdorur nga media, gazetar, në gjykimin tim mediokër dhe të paaft, analist, në gjykimin tim mediokër dhe të paaft, politikan, në gjykimin tim mediokër të paaft dhe të korruptuar këta, intelektual, të botës akademike në Kosovë,
edhe në Maqedoni, edhe në Tiranë, si po në Tiranë është më e zbet kjo gjë. Të cilët vazhdimisht, apo jo, targetojnë, objektifikojnë muslimanët në Kosovë si një grup social të cilët kanë zgjedhur Islamin dhe jo Kosovën, kanë zgjedhur të jetojnë në mënyrë tjetër, kanë zgjedhur të na importojnë në Kosovë një gjë tjetër që s'është e jona, e me radhë. Ju bëhet pyetja shpesh feja apo kombi? Kjo është vërtet. Bëhet edhe kjo pyetje. Pra këta njerëz, për shkak të mediokritetit vet dhe të paftësisë vet për të qenë gazetar dhe analist, kanë rënë pre e disa sintagmave, e disa pikpamjeve të shumtuara që nuk kanë të bëjnë fare me demokracinë dhe me liberalizmin. Liberalizmi është ideja politike që i garanton gjithkujt të jetojë në mënyrën që ai do në një shtet të vogël me ndarje pushtetesh. Ku njerëzit zgjedhin të jetojnë në përputhje me besimin e vet, brenda shoqërisë vet, me familjen e vet, edhe në përputhje me atë që ata mendojnë se është më mirë për ta. Pra askush nuk ka të drejtë. Edhe në këtë kuptim, kjo dallgë e shëmtuar e islamofobisë në Kosovë, sidomos, por edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri, do të marrë fund. Nuk mund të kemi në as Shqipëri, as Kosovë dhe as Maqedoni që ose do objektifikojmë katolikët si të ki, apo do objektifikojmë ortodoksët si të ki, apo do objektifikojmë muslimanët si të ki, apo si kategori të cilat nuk punuan për mbarvajtjen e kombit. A është ky një problem për të fshehur politika vëmendjen nga veprat e saj dhe duhet të kapet patjetër me fen, duhet të kapet patjetër me diçka për të fshehur pacinë e saj ose edhe korrupsioni është nga ata lloj plagësh dhe nga ato lloj mëndzyrësh në jetën e individit apo të një grupi caktuar apo të një partie politike që padyshim ndikon vendimarrjen në mënyrë të tmerrshme. Pra njeriu vepron totalisht indikuar nga ajo që ka bërë. Qofse një politikan i korruptuar, qofse një politikan që ka vjedhur paratë e popullit tënd, qofse një politikan i pandershëm popullin tënd, ti padyshim që do përpiqesh gjatë gjithë jetës tënde ta bësh të mos duket vjedhja jote dhe ti të mos marrësh përgjegjësi për atë që ke bërë. Dhe e vetëm mënyrë që ti ta bësh këtë gjë, cila është? Ti je hipokrit, ti je servil, ti je shërbëtar i dikujt që ti e mendon si më të fortë dhe ai duhet qëse më i fortë do të mbrojë ty, pra do të fshehë ty zullumet tuaja. Edhe kjo gjë ndodh me politikan në Shqipëri, në Maqedoni, sidomos në Kosovë. Në Kosovë vere një servilizëm të thellë të politikanëve ndaj ambasadorëve, ndaj gjithkujt që vjen nga jashtë, por kjo është gjysma e keqes. E keqja e madhe është kjo që jo vetëm që janë servil natyrë, po janë edhe proponent, pra kur themi proponent, flamurtar pa quajmë në shqip. Flamurtar të promovimit të liberalizmit, të islamofobisë, me idenë që perëndimi është liberal dhe islamofob. Jo, vëlla. Perëndimi se kërkon diçka tillë. Perëndimi nuk është themeluar mbi këto vlera. Perëndimi është themeluar mbi vlerat e lirisë, siç folëm ne. Perëndimi është themeluar mbi vlerat e lirisë së individit, e dinjitetit njerëzor, mbi vlerat e lirisë fetare, e lirisë besimit, e lirisë ushtrimit besimit. Perëndimi është themeluar mbi idetë se shteti duhet të jetë i ndarë me pushtete që kontrollojnë dhe balancojnë njëra tjetrën, edhe shteti nuk kontrollon dhe nuk ndikon në mënyrën se jetojnë njerëzit. Mbi këto vlerë është themeluar perëndimi. Por zoti Thaçi, zoti Aradinaj, zoti Mustafa e 10 tjetër politikanë të tjerë në Kosovë, të cilët për shkak të qindra problemeve të tyre personale përpiqen të gjejnë shpëtim të disa vlera të supozuara të perëndimit. Nuk është perëndimi ai entitet fetarofob apo kristianofob apo islamofob, perëndimi është një entitet ku besimet fetare kanë jetuar aty dhe vazhdojnë të jetojnë aty. Patyshim që atje ka probleme të vogla, por jo probleme të natyrës të tilla ku të identifikohet një grup i tërë social si një problem. Dhe mund të themi që nuk na duhet më tepër kur bie fjala që justifikohen me deklaratat e ambasadorëve apo justifikohen perëndimin, mund të themi që nuk na duhet një qeveri pro-perëndimore, por na duhet një qeveri pro-shqiptare apo jo. Çka, që të mos bëjmë lëre fjalë që të mos ke kuptuar nga shikuesit tonë, ne na duhet qeveri pro-perëndimore. Kur themi qeveri pro-perëndimore, na duhet qeveri pro vlerave të demokracisë. Të po them. Qeveri pro vlerave të ndarjes pushtete, qeveri pro vlerave që garantojnë gjykatën e pavarur, pro vlerave që garantojnë parlamentin e pavarur dhe pro vlerave që garantojnë qeverinë e pavarur, pro vlerave që garantojnë kontrollin e plot parlamentar mbi qeverinë, pro vlerave që e bëjnë qeverinë të dridhet para parlamentit, të dridhet para mediave, të dridhet para popullit vet dhe të dridhet para prokurorit.
Këto janë vlerat perëndimore dhe ne duam këtë lloj qeverie. Ne nuk duam një qeveri me maskarinë dhe palaçon në Tiranë dhe në Prishtinë në Shkup, të cilët bëjnë servil të perëndimorëve në mënyrë që të fshehin korrupsionin e tyre. Pra, vetëm duke qenë pro-perëndimor ne jemi pro-shqiptar. Pro perëndimor jo si servil, por si njerëz që duam ndarjen e pushteteve dhe duam këto vlera të demokracisë. Unë falenderoj që ishe me mua në këto minuta dhe ishte kënaqësi. Ishte kënaqësia ime. Të nderuar miq, ky ishte emisioni ynë për ditën e sotme, sigurisht që folëm tepër gjatë sot dhe u ndalëm tek shumë çështje. Unë uroj të keni përfituar sa më shumë, të keni marrë disa mesazhe të forta sot dhe ju le takim herën tjetër. Deri atëherë uroj të kaloni sa më bukur.